Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Çfarë mos e nxun? Happy birthday to you. Hey, përshëndetit të gjithëve, uroj që t'jeni sa më mirë. Po e bëj këtë video për t'ju falendëruar nga zemra për gjitha urimet që më keni bërë për ditëlindje. Realisht pa keni bërë ditëlindjen akoma më të bukur me urimet tuaja, me gjitha postimet që keni bërë në Instagram për mua. Jeni shumë të mirë. Faleminderit për gjithë dashurinë dhe mbështetjen që më jepni çdo ditë. Ju puth fort, edhe kalofshit sa më bukur. Paçim! Kam gocat më të mira në botë, këtu kam dhuratat e ditëlindjes nga mbështetëset e mia më të mëdhaja, që më kanë suportuar dhe falur shumë dashuri gjatë rrugtimit tim në Big Brother VIP. Goca shumë... Ato e din shumë mirë se sa shumë qef e kam unë Kiara Ferranjen, dhe më kanë bërë dhurat vathët e koleksionet të Kiarës, gjithashtu dhe një varse, të personalizuar me emrin tim, dhe gjithashtu guri blu është guri i peshores. Ju dua shumë goca dhe shumë faleminderit që jeni gjithmonë me mua. Hihi, do më shëndoshni.